pas ujit në për komunat e dëmtuara vërshuan edhe vizitat e politikanve. Antartë të pushtetit e partive opozitare dollën kryesisht në Skandera e Mitrovic për të par nga afer dëmët që u shkaktuan nga reshjet nga entja. Presidenti Avjosa Asmani nda o kohë vetëm një dit pas vërshimeve, kurse krymin Israel Binkurti doli në teren 4 dit pas dëmeve masive. Njëjë cita si nuk veproje edhe kry parlamentari Gleukon Jufca, ma di nuk pati as një reagim në rjetët sociale. Afer banorve të dëmtuar shkoj edhe kreju i partiz demokratike me Mli Krasnici, por jo edhe Lumir Abdijiku i lidhjes demokratike. Nga kjo parti, foto nga Skëndera i postoj të djelën deputeti Avdulla Hoti. Ndërka që pari i aleancës Ramush Aradina ju mjaftuaj me një reagim në Facebook, duke i kërkuar qeveris të kryoj fondin e mërgjend për këso situata. Kurse Begjet Pacoli i AKR se aktivizoj fondacionin e ti për t'indihmuar familjet e prekura nga vërshimet. Por pavarësisht se morën gogja vota në këto dy komuna në zgjedhjet e fundit parlamentare, disa politikanë se morën mundin për vizita. Arben vitia që mori mbi 4200 vota në Mitrovic e gati një minë në Skënderaj, as nuk postoj gjë për këtë zhvillim, veç se Ministria ti bëri thirje për kujdes me ujtë pjes. Njësoj as Ministria e punve të jasht me Donika Gërvala që këtu mori rrët 3700 vota e as shefja e deputetve të vëvës Mimoza Kusari me mbi 2300 vota kurse deputetët të qendrës së vëvës në Mitrovic shpërndan fotografin nga vizitat të ndryshme në përqytet tri dit pas fatkeqësis. Por edhe pse nga tereni njëjt, opozitarët e pushtetarët patë në qasjet të ndryshme, me të parët që kërkonin më shumë nga qeveria dhe të dytët që thonë se po rrinë afer qytetarëve.